Në këtë ditë 80 më parë me 26 mars të vitit 2018 takimin e kuadër të dialogut të brendshëm për Kosovën i cili u inicua nga presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić u ndërprej në sallën e pallatit të Mitrovicës në veri të Mitrovicës. Pjesëmarrës në takim ishte drejtori i Zyrës për Kosovë dhe Metohi Marko Đurić dhe sekretari i përgjithshëm i presidentit Nikola Selaković, dhe gjatë takimit pjesëtarët e njësisë speciale të policisë së Kosovës hynë me forcë në sallë duke kërcënuar me armë automatike dhe duke përdorur bomba shokuese. Në atë rast ata arrestuan Marko Đurićin duke përdorur, siç u gjykua në atë kohë, forcën e tepruar. Đurić me pas u dërgua në stacionin e policisë në Prishtinë dhe me pas u soll para gjykatës, ku gjykata vendosi ta dëboj atë nga Kosova me shpjegimin se i ishte ndaluar hyrja. Lidhur me idenë e kryetarit të komunës së Mitrovicës së Jugut Faton Peci që shtëpia familjare e intelektualit dhe aktivistit kosovar Latif Berisha në Mitrovicën e Veriut të shndrohet në muze, kryetari i komunës së Mitrovicës së Veriut Milan Radojević në një apel drejtuar Bashkisë Ndërkombëtare për të parandaluar këtë, thekson se Peci vazhdon të ndërhyjë në jurisdiksionin e komunës që nuk e drejton. Është interesant që pikërisht ditën e fillimit të agresionit të NATO-s kundër së Republikës Federale të Jugosllavisë, kur po vendosim lule për bashkëdhetarët dhe bashkëqytetarët martir, Albin Kurti dhe Peci vizituan pjesën veriore të Mitrovicës. Ata vizituan vendbanimin Bërgjani, i cili ndodhet në territorin e Mitrovicës së Veriut, dhe treguan për një shtëpi që planifikojnë të ndërtojnë një muze atje, tha Radojević. Presidentja Kosovës Vjosa Osmani nuk deshi të komentonte vendimin e gjykatës kushtetuese në lidhje me dekretin për zgjedhje të vendit dhe nuk ju përgjigj pyetjes nëse është e gatshme të diskutojë për funksionin e presidencës. Ne kemi folur tashmë për tema të tjera. Faleminderit për mirëkuptimin tuaj, tha Osmani. Ju kujtoi se presidentja e Kosovës më parë deklaroi se vendimi i saj për të shpërbarë kuvendin ishte kushtetues. Në 6 mars ajo shpërndau kuvendin e Kosovës, për të cilën informoi publikun në një konferencë për shtyp, ku nuk pati pyetje për gazetarët. Miloš Pavković nga Qendra për Politika Europiane në Beograd vlerëson se gjykata kushtetuese e Kosovës me vendimin sipas të cilit deputetët kanë një afat prej 34 ditësh për të zgjedhur presidentin dhe mundësinë për të shmangur zgjedhje të reja parlamentare. Ai shton se ky vendim padyshim favorizon vetëvendosjen në pushtet pavarësisht rezultatit përfundimtar. Ish-nën kryetari i gjykatës kushtetuese të Kosovës Kadri Kryeziu pohon se dekreti Vjosa Osmanit ishte i ligjshëm dhe legjitim dhe vlerëson se zgjedhjet janë zgjidhja e vetme për këtë situatë aktuale. Ai thekson se nuk është i sigurt nëse vetëvendosja do të ketë kandidat të ri për president dhe se është e nevojshme një kompromis me partitë politike. Aleksandra Shluka, bashkëpunëtor i iniciativës së re sociale në Mitrovicën e Veriut, beson se vendimi i gjykatës kushtetuese e shtiu kryzën politike, duke vlerësuar se është ende më reale shpallja e zgjedhjeve të jashtëzakonshme se sa të arrihet një marrëveshje, sepse marrëdhëniet aktuale në skenën politike nuk tregojnë mundësinë e afërt të një konsenzusi për zgjedhjen e presidentit. Politikologu Albinot Maljoku vlerësoi se vendimi i gjykatës kushtetuese për dekretin e presidencës Vjosa Osmani për shpërndarjen e parlamentit ka një frym politike dhe pohon se gjykata kushtetuese duhet të jetë profesionale dhe jo të ndihmojë politikanët në situatët që krijuan ata vetë. Ai shton se ky lloj gjykimi është marrë me qëllimin e ruajtjes së rendit kushtetues. Publicisti Veton Surroj vlerësoi se presidentja e Kosovës Vjosa Osmani, duke shmangur interpretimet politike të vendimit të gjykatës kushtetuese, mund të ndihmojë në kapërcimin e atmosferës polarizuese të krijuar nga dekreti i saj për shpërndarjen e kuvendit.
Në çështjen kundër 4 ish udhëheqësve të UÇK-s, e cila po zhvillohet para dhomave të specializuara të Kosovës në Hag, mbetet vetëm të merret një vendim, por vizitat tek të akuzuarit janë ende të kufizuara. Sipas prokurorisë, kjo duhet të mbetet e tillë deri në shpalljen e vendimit, sepse ende ekziston rreziku i ndikimit të dëshmitarët, gjë që avokatët e Kosovës e konsiderojnë këtë të papranueshme. Avokati Ardian Bayraktari konsideron të paarsyeshme vazhdimin e një mase të tillë, ndërsa kolegu i tij Gjevdet Smakiqi beson se në fazën e vendosjes për vendimin masa para burgimit duhet të zëvendësohet me masa arresti shtëpiak ose mbrojtje në liri. Moti nesër në gjithë Serbinë pritet me vranësira dhe dukshëm me i ftoftë me rreshje shiu, ndërsa në male pritet borë dhe rritja e mbulesës së borës. Lokalisht janë të mundshme edhe rreshje më të dendura. Temperatura më ulët e ditës do të sillet nga 2 deri në 7, kurse ajo maksimale ditore nga 6 deri në 10 gradë Celsius.